Viti 2023 rezultoi me një rritje të prodhimit të drithrave me rreth 701.314 ton dhe peshën kryesore e zë qarku i firit me 176.584 ton, pasuar nga Elbasani me 95.572 ton dhe me 83.889 ton Korça. Referuar këtyre të dhënave të Institutit të Statistikave në vitin 2023 pati rritje edhe të prodhimit të disa produkteve vendase, si patatet apo perimet. Më konkretisht, Instat nënvizon se prodhimi patates rezultoi në mbi 274.000 ton, duke shënuar një rritje me 4.38% në krahasim me vitin 2022. Qarqet që kanë nivelin më të lartë të prodhimit të këtij produkti në vend janë Korça, Fieri dhe Elbasani. Ndërsa po gjatë vitit 2023 prodhimi perimeve ishte mbi 1.384.000 ton. Për këtë kategori, sipas Instat, nivelin më të lartë të prodhimit e kishin qarqet Fier, Tiranë dhe Berat. Ndryshe nga prodhimet bujqësore që shënuan rritje, sektori blegtorisë pësoi rënje sipas Instat gjatë vitit 2023. Numri baktive shënoi ulje në mbi 11% në secilën kategori ku përfshihen gjedh, dhi dhe dele, ku në të gjithë vendin kishte 263.000 gjedh me rënje vjetore prej 11.5%. Sipas të dhënave, numri i gjedhëve në vitin 2023 ishte 263.385 krer dhe kategoria kryesore përfaqësohet nga lopët me rreth 88.24% ndaj numrit gjithsej të krerëve. Teksa meritja ishin vetëm shpendet dhe kosheret me nga 2.6% dhe 8.2% se cila referuar publikimet të fundit të Instat. Qarqet më kryesore lidhur me mbarështimin e gjedhit për vitin 2023 janë Fieri me 14.76% dhe Korça me 11.76% ndaj numrit gjithsej të kësaj kategorie të blegtorisë.